Nxënësit e dy shkollave profesionale Tiranë, përkatësisht të asaj teknike elektrike, Gjergji Canco dhe teknologjisë e informacionit dhe komunikimit Herman Gmajner, kanë çelur paraditën e sotme si parin e ditës së hapur të organizuar nga forcat detare. Të rinjt kanë vizituar një nga katër anijet e klasit Iliria, Butrintin. Këto takime janë zhvilluar në kuadër të planit vjetor të aktiviteteve të forcës detare, ku kanë marrë pjesë nxënësit e tre shkollave publike, dy nga kryeqyteti dhe një nga qyteti bregdetar. Të rinjt paraqitën interes të veçantë gjatë këtyre vizitave mësimore, duke drejtuar edhe pyetje të ndryshme gjatë bashkëbisedimeve të zhvilluara. Qëllimi i këtyre takimeve nuk është vetëm njohja e tyre me traditën, por edhe nxitja e dëshirës për të bërë pjesë e forcave të armatosura në të ardhmen. Nënvizoi në fjalën e tij për mikrofonin ton, shefi i shtabit të forcës detare, kapiteni rangu të dytë Sabri Gjinollari. Në kuadër të aktiviteteve vjetore të forcës detare dhe kryesisht të festave të nëntorit, forca detare ka vendosur që t'i hapi këto aktivitete me një ditë të hapur. Ne kemi menduar që ditën e hapur ta fillojmë me nxënës së shkollave të Tiranës dhe të Durrësit dhe jo pa qëllim, sepse ne dëshirojmë që brezi i ri të njihet me traditën e detarisë shqiptare dhe njëkohësisht të njihet konkretisht me atë që forcat detare janë duke zhvilluar sot. Në përmjet njohurive që ne japim brezi më të ri, të synojmë që një ditë dhe ata të jenë pjesë e forcave të armatosura. Dhe kjo është pjesë e fushatës rekrutimeve që Ministria e Mbrojtjes e Forcave Detare janë duke zhvilluar. Kjo vizitë mësimore nuk është e vetmja planifikuar në kalendarin e aktiviteteve të forcës detare. Sporti do të jetë në fokus në vijim të veprimtarive që do të organizohen në ditët në vazhdim.